që mund kenë 1001. Kryeministri Edi Rama nuk pranon leksione morali nga asnjë evropian, që ngrezërin për ruajtjen e vjosës si lumi i fundit i egër në Europë. Në prezantimin e tre projekteve finalistë të konkursit ndërkombëtar të qendrës multifunksionale dhe stacioneve të informimit për parkun kombëtar të Vjosës, Rama tha se para se të japin leksione se si ruhet një lum i egër, duhet të kujtojnë se të egër kanë qenë edhe të tjerë lumenjtë e Evropës, por që i kanë zbutur për qëllime që nuk kanë qenë për mbrojtjen e natyrës. Leksionet morale për se si duhet sillemi me natyrën. Qeveria jonë nuk i pranon dot. Aq më tepër në një botë ku ndotësit më të mëdhenj dhe burimet më të mëdha të rrezikut për mjedisin janë në një pjesë të madhe ata që bëjnë edhe moralin më insistus si dhe ushtrojnë madje edhe presionet papranueshme. Kryeministri me krenari thotë se nuk ka asnjë vend të kontinentit të vjetër që të ketë një park kombëtar që e përshkon gjithë trupin e vendit. Rama thotë se përballë sfidës së ruajtjes së Vjosës, qeveria duhet të mendojë për zhvillimin ekonomik dhe social të zonave që preken nga ky lum. Sepse kemi dashur të jemi shumë sigurt që do të arrijmë të balancojmë nevojën për të mbrojtur dhe për të ripërtrirë të teritor të mahnitshëm me nevojën e njerëzve të këtij teritori për zhvillim ekonomik. Them përsëri tek ata që na bëjnë leksione morale dhe do të ishin prej të lumtur që ta shihnin në çdo pjesë të natyrës së Shqipërisë si një xhungël, të numëronin specjet, të numëronin llojet e bimësisë, pa numëruar njerëzit. Kryeministri Rama lajmëroi se aktualisht qeveria është në fazën e rishikimit të zonave të mbrojtura, pasojë kërkesave të shumë kryetar bashkish, që duan nga njëra anë konservimin e natyrës, por që janë edhe nën presionin e madh për zhvillim ekonomik dhe social.